El Erdogan. El ejecto de Ramizalia. Hipocrit de servit. Plac e agenturës. Spuneam mai keqe në politik. Menesheu ishte një terrorist. Enver Hoxha. Antikomtar. Ne vetë bëjmë që dira, jemi marxista. Bazament i ekuilibrit moral dhe identitetit shqiptar. Këtu. Enver Hoxha është një jeniqer i stalinizmit. Pranimi i partive të tjera do të thotë dorëzosh çelësat pushtetit. Nejmia Hoxha. Pjesë setit të agenturës. Nejmia Hoxha është panterëzes. Zonjusha me flokë të thinjora. Babavarët e tyre nuk i vranë sot. I kemi vranë gjatë 40 vjetëve që i kanë shkuar, 25 vjetëve. Edhe unë propozoj të arrest. Po mirë ta. Po si më grish? Ta fort, po si? Po lutem. Partia ime më arreston? E, po partia të me të arreston se kemë në fajtë. Duhet t'i sejmë Ramizani i zëtë blokë qenë me të tjerë. Të mosu që është buza. Të mosu që është buza se jeni gabim. Jeni gabimën! Natyrisht që keni ndjerë vetën keq, mbas këti incidenti provokues, do të them të fqinjve tanë grek, në Himar. Dhe përsëri, shfaqet përsëri, Janu Latus, duke dashur të thotë që jam gjallë, apo duke na kujtuar se po vdes? Faleminderit për pjesëmarrjen që më ftuat. Unë do të theksoja me të madhe dhe të shprej një keqardhje shumë të madhe që kjo ngjarje ndikoi shumë negativisht në këto kohë të procesit demokratike në Shqipëri. Dhe ngjarja që ndodhi me vrasjen me atë aksident, i cili unë e çmoj si aksident, nuk e çmoj se ndodhi me qëllim. Mi atë peshkopi grek që ndodhi në Tiranë, e veshi me pushtetin e një incidenti dashakeqës. A është normale kjo? Jo që së është normale, por pjesëmarrja ti me një mesh të madhe episkopale që e quajmë nga gjuha teologjike në Himar, në vend që ti uli urat e zjarit, a i bërë një nxitje racizmit etnik në Himar. Himara është tokë shqiptare, Himara është populluar në shumë vite të hershme nga shqiptarët, ka një traditë shqiptare, edhe shumë pak banohet nga minoritarët. Dhe minoritarët nuk kam pse të ngrejnë zërin e të marrin nxitje nga peshkopi grek, e të flasin, të dalin, të blokojnë rrugët, bëjnë vepra të pakëndshme që prishin ato urat e miqësisë. Unë si klerik i bëj edhe një herë thirrje peshkopit grek që për moshën e madhe që ka letiki të largohet nga Shqipëria, sepse përveç se andrallave dhe prishjes së ekuilibrit, ai s'po bën gjë tjetër veç se bën shumë qesharak. A ka drejtë ai që në një kishë në Shqipëri që do të quhet kishë shqiptare të flas greqisht? Kanuni i kaluar nga fanoli dhe i aprovuar nga Zogu, me sa di unë nuk lejon. Statuti i Kishës Ortodokse të Shqipërisë thotë në nenin 16 që kreu i kishës dhe të gjithë klerikët që ndodhen në gjirin e saj duhet të jenë me gjakë me gjuhë shqiptare. Fatkeqësisht koha ne na pruri një peshkop grek i cili ne kemi thënë dhe herë të tjera që të komandoj kishën tonë shqiptare dhe ai ka përgatitur kuadro edhe misionar si mas oreksit grek. Kështu që shqiptarët janë aneksuar plëtsisht dhe kanë dalë pa një mëri përifterish po shqiptar po me emrin anti-shqiptar. Unë nuk ja akuzoj përifterish shqiptar që janë bë anti-shqiptar, por dirësa ato anë gjellon greke, ato janë këthy në guzhinën greke. Dhe ato nuk i shërben kombit. Momentalisht nuk i shërben kombit, nuk i shërben historisë kombit tonë, statutit, amanetve që kanë lanë martiret e kishës ortodokse shqiptare. Ndërkoj që unë di që kur është përishur kisha ortodokse, kur është sot Hotel Tirana, Enver Hoxha, dhe më thënë shteti komunist, ka ndërtuar në atëko një kishë aty ku është klubi ku ka qenë parku Gjathomit. I takonte një hapësire kaq e madhe publike, ndërkoj që nuk kemi një xhami. Nuk jam kundër ndërtimit të kishave, sepse nuk mund të mendohet një gjë e tillë, edhe sidomos nga një klerik,
por ndërtimi i një kishe në ambientet ose me fqi ministri të ndryshme që kemi ne në Tiranë, sidomos Ministria e Mbrojtjes, domethënë themelet ngjitur një kishë me një ministri mbrojtje, është absurditet, edhe nuk shkon edhe në pamja fizike herë. Dhe gjitha ajo kaba e madhe, gjitha ajo kishe e madhe me një stil grek, është një karshillik për kulturën shqiptare, për inteligjencën shqiptare. Kemi pasur në stilin e kishave tona? Ne kemi pasur dhe kemi pasur shumë të bukura, shumë të pranueshme dhe shumë jetike, shumë të përdorshme. Kjo mënyrë e të ndërtuarit dhe kjo gjigant që është ngrit në afër këtyre ministrive, kjo është një turp kombëtar për mu. Ajo është kish, jo se nuk është kish. Por ajo është një kish i ban karshillëk jo vetëm kulturës, por edhe forcës së madhe që tregon greku që është në zemrën të kryeqytetit tonë Tiranës. Dhe kjo nuk është gjë e mirë. Këtë do ta vujmë ne, do ta vujnë dhe brezat tonë që do të vinë derisa ajo të marrë një emër, emrin kish shqiptare. Nuk jam dakord që të prishet, por ajo do të jetë një pasqyrë negative, një realitet i papranueshëm i grekëve në mesin e kryeqytetit tonë Tiranë. A kemi bosh në këtë brez të ri? Nuk po merr, po i le martirët e mëdhenj me Petronin Erasin, me Papa Kriston e Govanin, domethënë të vrarë nga, po këta nga diktatura komuniste ka pasur klerik, ne përmendëm disa emra ndaj të cilëve ky brez nuk ju njeh as imazhin. Unë doja të përmendja këtu një nga njerëzit më të mëdhenj të ortodoksisë shqiptare ose më mirë të Visarionin. Po, kryepiskopin e parë të kishës ortodokse shqiptare, atë Visarion Gjuvanin, i cili e aderoi kishën ortodokse shqiptare në gjithë oborët e Evropës. I dha një imazh shumë të fuqishëm, i dha një imazh besimi. Dhe një burr pozant. Një burr shumë pozant dhe shumë muzikant, poet, patriot i madh. Ky njeri u përsekutua në mënyrë më barbare nga diktatura e Enver Hoxhës. Edhe kur e shkonin në qeli dhe i thonin që eja se do të torturojmë, a i bus qeshte nga dalë dhe dilte nga qelia me ato pandoflet e vjetra, sepse mund kanë të bëjë edhe me njerëzit e ti të afërt, dhe shkonë dhe thote, me gjithë qefë, thote, u adrozoj trupin, po shpirtin jo. Brenda në shpirt, mund kam Jezusin dhe kam Perëndin. As një loj mënyre ju komunist nuk mund të mëndzirni do të Jezusin nga zemra. A i do të jetoj me mu dhej në fund, tjetës time. Dhe përveç Visarion Gjuvanit i cili hartoi... A shkruhet në një libër historie për Visarionin? Vjen keq që Akademia e Shkencave me gjithë ato njerëz të nderuar që ka pasur dhe vazhdon të ketë, por që nuk impenjohen për të trajtuar këto figura të shquar të kombit ton, kemi më vjen keq edhe shpreha dhe keqardhje që edhe Universiteti i Elbasanit dhe universitetet në gjithë Shqipërinë këto figura duhet bëjnë simpoziume të fuqishme që të nxjerrin në pa vlerat e tyre dhe t'u alem këtyre brezave tan, fëmijëve tan, që nuk jemi pa histori. Se na akuzojnë fqinjet, s'keni histori, jeni popull i tanishëm, jeni me një kohë të tanishme. Pra historia jonë është shumë e dhimbshme, por është edhe shumë e fuqishme. Një popull që nuk shkruan. Këto politikanë të sotëm le që nuk shkruajnë, por as nuk lexojnë kam. Nuk lexojnë që të dinë se si ka qenë e kalura. Është atë Josif Papa Mihali, katolik i cili e thithi balta e Malikit dhe prapë me fjallën e Zotit vdiq në gojë. Pra kemi martirë të shumë të cilët kanë dhenë kontribut të fuqishëm dhe më vjen keqë si përsëri them që këto ky brez priftërisht të cilët sot punojnë në kishën ortodokse shqiptare dhe përhapjen e të frymën e shenjtë, të kenë mbi krye një njeri të huaj, pranojnë të kenë doktrina të tjera. E ke akuzuar deri tek asfalist? Po. Të ka hedhur në gjyq? Në asnjën bilet, unë i kam kërkuar edhe që të dalim në një studio televizive, ai të marri cilin të doj, unë të marr cilin kam dëshirë, e të dalim hapur që ku qëndron kjo përpjekja jonë, se shumë kush na shikon në televizion dhe thotë, po një avaz paska filani apo janullatusi. Çështja martirët e kishës ortodokse, çështja e kishës ortodokse është çështje kombëtare. Kjo nuk mund të përjashtohet nga historiku kombëtar i Shqipërisë. Kanë kontribuar? Kështu që politikanët tanë, deputetët tanë, parlamentarët nuk duhet i anashkalojnë dhe u duket si një pjesë e errët e historisë kjo. Edhe merre me problemet e përditshme, të plotësojnë ato dëshirat e tyre dhe nuk merre me këtë, domethënë duke e lënë mazdore, unë them që i bëjnë dëm shumë historisë së kombit tonë.
Kështu që un apeli im është që politikanët patjetër duhet të organizojnë simpoziume, të japin apel universiteteve të ndryshme, të qyteteve të ndryshme, që t'i nxjerrin vlerët e këtyre sa më shpejt në pa, që të mos harrohen këto figura të madhërishme. Shkodër është një familje juket, si a familje madhe, gjithashtu këta rinë ndajtën parruqë. Gjithashtu afer të une ka njëta familja e Spiridon Kacaruzit. Këta kanë kenë Musa Juka bashkë me Spiridonin, kanë kenë gati moshatar. Edhe kanë ditë vlerat e njënë tjetërit. Musa Juka njifet që në një bura shtetit me të sukseshëm. Edhe kur ka kenë kryetari bashkisë Shkodrës, e ka gjithë arken e bashkisë bashkë, e ka lënë një 16.000 apolona floritu mbledh taksat e kështu. Edhe gjatë regjimit Zogut, kër ka kenë gjatë periudhës Zogut, kjo ka kenë ministri i mençëm, edhe ka kenë tërmuni për këtë punë. Po. Spiridoni që shefi shërbimit sekret? Sekret, ta është dilë që është ministri i mençëm ka kenë, kurse shefi shërbimit sekret, ta është dilë që është Spiridon Kacarozi. Spiridon Kacarozi ka bo burg, po mani ka dalë për i burgut, edhe nuk e ka prek ma në Verhoxha. Edhe e ka mëllë gojën, vërtet. Djali tia Gjergj Kacarozi që anë Shkodër, edhe ka dha një deklaratë ai. Kur ka bo shërbime sekret në Shqipëri, që ka bo kasio dërvishë, edhe ka dha. Por ka merë deklarata për gjysë edhe nuk vazhdan. Është e vërtet që partë e mi, për shambull, kanë jetu në Francë. Kanë jetu në Francë se ishin antizogista. Edhe kryetari antizogistave në atë kohë, kryetari migracionit gjithë shqiptarëve jashtë Shqipërisë, ka kenë Qazimulleti. Do me thonë, pare që jipte lidhja kombeve për emigrantat politik, ja jipte Qazimit, kjo ishtë përdate. Pse Qazimit? Qazimit kishte disa kushte, kishte një restorant, do me thonë, kishte një qenër, ishte afër 500 metrë larg Arkut Triumfit. E dyta, nuk kishte nevoj për pare të emigracionit, se kishte. Edhe kjo vërtetohet edhe në gjyqjet e Koltramarës, kur Koltramarën e pyet ai prokurori Bedris Pajuet, pse u ktheve ti ti që atje? Koltramarë që ishte drejtori i rrevistës Dielli, edhe që ka kanë e erdhën prej Amerikës me bosh Shqipërinë, edhe dënoi. Kur e dënoi sa ti pse u ktheve sa? Ti ke kanë gjën pse? Ti ishe shumë mirë në Francë, ishe në Amerikë. Tha çka kujtan ti sa është emigracioni politik? I supë dhe i paltesha, se me thonë, pa. U këthy që azimu dhe të sa që ki rjetote me Napoleon Arit, edhe një shefki kondi, vetëm këto dy nuk kanë marë dëmë shërbim. Po, kru, Musa, Mustafa Kruja, këta kanë marë dëmë shërbim, kanë marë, se me thonë, asistencen e emigrantit politik, se s'kishin të ardhëna. Po. Qazimi e njifte në Verhoxhën atje? Shiko, Qazimi nuk ka pas mundësi me njoftë fillim e në Verhoxhën për arsye se mosha, por Enver Verhoxhën e ka njohur nëpërmjet vllajit tij. Vllai gjaja e mi vogël ai Shtimulleti. Është një datëlindje me të, kanë kenë shok gjimnazit me Enverin, edhe kështu e ka ky ka qenë student në liceun e Korçës, kur ndodhi 24-shi, ky kishte kanë 17 vjeç, 16 vjeç e gjysmë, kryetari i organizatës bashkimi. Edhe ai mor pjesë në ato revolucion qershorit. Kur fitoi Zogu, detyrua që me lanë shkollën, vitin e 4 të ka vazhdu atje dhe universitetin atje. Në këtë kohë atje janë bashku me emiranta shqiptare, me studenta të bashku. Edhe kanë vazhdu shkollën. Gjaja hem ka kry për inxhinieri bankare. Po, qazë, ky Enver Hoxha nuk ka kry. Lene që a flasin këta, ka askalona si provim, ka kënë problematik. Edhe, më kanë të regu shumë edhe më vonë, se deri vjetë ka jetu një djali hasi jemi, Muarem Stërmasi që ka jetu atje kur ka kenë nxans i 7 vjeçares në kuptimin i unikës, për arsye se e kanë majtë gjajet, se e halla jeme kishte shumë fëmijë dhe u kryvi shkollat atje. Edhe të regojnë që episodet tila, për shembull, kur ishin grupë shokës, i pari që unë ngatrote me tjertë ishte Enver Hoxha. I bite grusht aty në tjerve, ta shkodojshin unë ngatrote dhe na me to. Ose, problemet që kishte me hotelet, ose me femrat, ose këto tjere, edhe probleme tjera që s'është nevoja me i thonë, por, kur shkote në polici, Qazimulleti u do të me shku si kryetari migrantave, ose i shqiptarve, me i thonë si liro e a student, e kështu, kështu, ka pa shumë probleme me te. Edhe, kryesoria ishte që
Në restorantin e Qazimit, ai që e menaxhote këtë ishte një rumun. Rumun edhe i thote zëtë një kështu si ke thanë ti. Që shqiptarë që s'kanë pare, studentat, vinë të hajnë tu, bukë, një grosh, i supë, e ashtu, edhe masim, lanë pare, mirë, zanë pare, ikë. Po, këtu e në shu gjithë studentat, ti të falimentosh. E, pa, kom thani, sëtë, e bashdo. E, dhe me thani, në verë, hoqa ka hangre, ka pi, gjithë kanë hangre, kanë pi. Ma vonë, pse pa bëjmë kështu si bisedë, fjale që të fjale, ja verë malë shkrujti një liber kujtime për Enver Hoxhën, edhe zbukurote, kuptohet se do të zbukurote. Kur kam shku në thot në Paris, thot student, thot, Enver Hoxha më tha, mos ka ke restoranti mulletve në 32-shin, se ashtë janë fashista. Ku ka pas 32-shin fashista? Edhe ne, me një mënyrë e mi mënyrë tjetër, në përmjet Kosovë, se qume librin, gjaj zvogull që ishte gjallë atëherë, ishte në Itali, edhe e pruni prapë në përmjet Kosovës muhabetin, edhe thot, Enver Hoxha më ka 200 franga arit borsh përveç, me hangër me pipa, dhe. Edhe një vend, Enver Hoxha, çuditërisht, ka ka një martesë në fisin tonë, ky ministri Dragoti ka pa mori vajzë të fisit tonë, a kupten, edhe i thote, kuja jeti e filanit, thot. Po, delë punë si ka punë me mullet, edhe i thote, pa i sniu, pëse zvjen, ne s'kena problem i sniun, pëse nuk vjen i sniu, pa, unë e kom pas shok i sniun, pa, si mund të vishë, thote, dhe gjaja e mi vogrë, që s'ka jetu këtu, ma shumë se sa 17-18, që se ka lepri barkut në hëndës, edhe që i ka vdek, s'ka jetu këtu, ma shumë, edhe e ka arë vetëm një, dy vjetë e në kohën gjatë luftës, edhe e pao që i ka punë, ka marua dhe iku, e vdik atje, ka jetu gjithmonë jashtë, ka jetu në Paris, në Italinë, në Zvicër. Edhe, thotë, si që kojë unë atje, kryetarë shtetit të Enver Hoxha, unë e di kush është ai, e kupton, jo unë, po gjithë tjerë e dinë. E laj tanë shokët e vetë, që i kanë kënë studenta, i ka këput kokën. Ba. Me Bari Omarin, ka pisetur? Po, pritër, dalim tu. Me Bari Omarin ka kënë i revolucionit qërëshorit. Me qenë që Qazimi ishe revolucionit qërëshorit, ishin ata, se me thanë, i startë kërësorë, a kuptan? Po, ata që folin ke vorri i Avnërusemit, ata që e pregaditën revolucionin, a kuptan? Edhe kur ikën ata, ky shkoj në Itali. Me qenë që e rritën shëqnin, kërë këthyne, është Bert, do të dini gja, që Italinë nuk e kanë pru shqiptarët, Italinë e ka pru politika nërkomtare, edhe kryesore është që me Italinë, asë me trupat italiane, nuk ka asë një shqiptarë që ka kenë mata forca, që është domethënie e kjo punë. Edhe kur kanë arë këto, të nuk kanë arë me Italianë, se Italianë nuk i kanë pranu këto, se e dishin se ishin nacionalista. Kanë në hynë tjertë, për shumë për Qazimi, ka hynë kardinali i Parisit, kanë në hynë, ka thënë, shi ka mundësi, sot, mas më dhënë, durë më këthu njërësit në shpjet e vetë, mas 15 vjeç emigracion, edhe Qazimi mund të ketarë ka qeshori. Kjo ka ardhë i fije ma për para, kur ka ardhë, shkise shfi, se sa da emigracioni me fmi, edhe Qazimi liroj shpjën e djallit gjajzve, pash për blim, pash gjajnë, shka një të shpja, ali bej mulletit, kushinit, Basë, pa ta kushit, Ali Beo me babalartë, me këto vlezit mulletit, kanë kalu shumë mirë. Edhe, a i ka kënë burë mëj vjetër, këshu, po ka pas autoritet. Edhe ishte, si me thonë, ne djemë gjaj që kishim, po ishim më afer se sa djemë. Edhe vazhdojmë, jemi shumë afer. Edhe shpijat afer e gjitha shumë. Enveri rinë dhe? Enveri të shti. Këta që shkrujnë historit e luftës e këshojë. Ashtë e drejtë të ty në mishkujt, historinë e luftë, se kanë luftu, kanë dalin male, kanë ne për bore, ne për gazepe, mirë, keqë, mirë, mu nuk mund jam me mohuat punë, por kure glorifikojnë, kure bëjnë këshu, atërë në thëmë, pa këmë në operacion e dimnit ka kënë, ke Bari Omari. Birë kur plëgosë Bari Omari, kur plëgosën i bani atentat, ajo plëgosën këra, dhe që Azimi kështë shku, kështë pak e shpija. Kafen, e ka pru, ka dash me pruen, bërë i ka thëmë parë, i këtë mandë të shpijë, thotë, po, ty të parin, ty të të brasje. Se një funë, se që ka bënë tjeti, se një këtë. Edhe këshu, që është e për ka kënë i Loma, ty. Edhe deri tash ka kënë muzeja e Loma, tash u doqë, edhe maroja, baj, palate, ushë, maroja punë. Edhe ka hyje, ka dalë, ka netë. Aty, ka netë, edhe në Zhmi Hoxha. Bile, unë kam i fotografi, ashtë se mora këtu, në Zhmi Hoxhën me babën tem një darsët, ashtë i fotografi, kur amashtu i kushrini babës tem, Reshat Fudhiqi, edhe kja shohë që me thanë që kanë kënë aty, a i kumara i parë
ai shëtnu si partje, thot, i dasmori ka kënë baba jem, me në Zhmi Hoxhën. Në Zhmi Hoxha ka në krah tjetër të rukës, bile aty o njoft në Zhmi Hoxha me Enver Hoxhën. Aty është njoft. Bile ky, ali mulleti kishte vajza shumë, edhe shoqe. Unë pata kënë drejtor në dam, drejtoria burgjeve, edhe pata në Zhmi Hoxhën, e tha unë i njoft gjitha të kushrinat të uja. A e njifte kushrinat dhe nanën të e me gjithë njifte, njifte. Se shumë herë ishte mshenë në këta vajzat. A kumëtën, e ko luftet, pa sa ka kene 17 vjeqe, 16-17 vjeqe. Po kjo është historia. Edhe, nga bisedat që janë ba, kjo kryesore. Kryesore është që, kër iku Zogu, iku edhe qeveria Zogut, i pjesë, netin në, i pjesë ka netin në Kara, në Stambol, Turqi. Nuk netin në Greqi, se dishin probleme të tërë, edhe netin. Musa Juka ka netë në Stambol. Dhe me thonë, një piesë kryesore besnikëve ti ka netë Stambol. Zogu dëtëru me shku ma ne në përmjet rrugëve shumë të shtira, dheri ka shku në Estoninë, Lituani, ka shku ma ne në... Ja, ka shku në Angli, edhe metin Angli. Ne pasojmë në vitin 39. Anglist, tash unë jam i bindun, edhe unë e deklaroj këtë, publikisht që anglisht nuk nga kanë dashë. Ata i zëllun zëmën. Ata i ishin, kishin kryesor, kishin Greqin. Se fundin ata kishin mërëtnia angleze me mërëtërime Greqis, kishin marë dhanë. Dhanëre të në është grek. A kuptan se ata influencojnë të punë edhe. Me gjithse shqiptarët, në jetën korrekt, që përson, nuk e pranun, Zogu nuk e pranoj pushtimin fashist. Zogu mund bite shumë, marë literatura historike shqiptare nuk ka dhe i variant tjetër. Po në qofë se Zogu da pranohet e pushtimin fashist, si e pranun mërtin të Danimarkës, Hollandës, të Belgjikës, sa dënohet e? A kupton, ne nuk e kemi vu këto pika, i sem iku Zogu, po që bote Zogu, ne ti mërtë Shqipnis, ne ti asim mërtë Shqip në venin e vetë, iku Greku, iku atje. Se do vrishin nga 300.000 shqiptarë, edhe italian do hyshin këto. Kjo është gjë tjetër, ja pa ka kështu, ja pa jamu. Ne jena kundështar të ati regjimi, pa duhet me thanë të vërtetën historike. Asnjë nuk, për i mretëve nuk ka nese, po të rritë mretë të marota e lojë. Po. Agenturën, do me thanë, agenturën e Zogut, agendat e Zogut, i ka pas Musa Juka. Ja dhe Anglesë? Ja, kur Anglesë i kërkun Zogut, janë 39, janë 20, sa da italian e këto Anglesë, thëshin që deri, marë kryeministri anglez, se ministri jashtëm, ka thonë në Mynhen, ka thonë që Hitleria paqësor, edhe i dhanë e shekin, ja falen shekin. Mirë, por, deri atëherë, nuk e nga smun, edhe qeshe shqiptaru që ne nuk e nga interesa për qeshen shqiptaru që në italian, dhe me thonë, isha dhe Italia dhe Gjermania dhe rinë këtë në këta pozicione. Kurse, tash historikisht të provu edhe me dokumentacion që Italia nuk ka pytë Hitlerin kur ka hynë Shqipni. Se aja banin kryt vetë, edhe kjo e banin kryt vetë. A kumëtan edhe shumë filloj rivaliteti. Edhe filloj kjo rivalitet që, do me thanë që, tashti u rëziku Anglia. Rëziku tashti, kush ishte aleati më i madhë i Anglisë? Aleati më i madhë i Anglisë u banë Bashkimi Sovjetik për arsye se Hitleri, duke kënë aleat me Bashkimi Sovjetik, e ratun Polonin, e coptun Polonin, e shkatrun Polonin, po, atëherë, filloj lufta në brigun. Atë, mas asaj date, kuptohet që Anglisë nuk ishte me gjatë tjetër, vetëm të bashkote me Bashkimin Sovjetik. Edhe në këtë rast, ato përkrahen lëvizjen komuniste, kominternin që jo thojnë e këta, lëvizjen Dimitrovit e këta, edhe sa më të e për organizatat antifashiste, se s'ka pas Shqipni herë, fjala antifashiste a dhonë, ma 24 maj, për lëvizjet kundër pushtusit, edhe mi qurë të në kam me bo partijin komuniste të. Të është i partija komuniste, shumë vesën arë, apo dulë që e në verhoqja, kaluja ne parit, të e më pralla, zbot partija të kalu ne, a ne prapa, të kalu ne parit, e mori, a i tashko edhe e vuni këtu. E rëndësishma është, një pjesë agenturës smaj e Zogut, jashtë anglezve, si bashkëpunim i qeverisë Zogut me aleatët. Edhe kja argentur ka punu shumë fort për anglezët. Një për këtyre partia komuniste o vej për anglezëve. Pse, a i erdi këtu,
ai mori informacionit, ishte personaliteti mai spigatun, i pashëm po, musliman po, kishte net në Francë shumë, me kulturë ma shumë, sa i frangishte e dite, a kuptan, kishte i farë kulture, e njiste emigracionin politik të Francës që ishte qenë, dhe me thënë, kuj kishte shku në Belgjikë, ka njështë që thënë, e ka majtë filani në pri Gjirokaset, e ka majtë për sevap filani. Shika, ka krahina që janë edhe koprace, e s'japin pare, jam ma me majtë e në verhojën atë që duhet në bolonë e fërinjë. Pa këto kuptohet të shtitë skema u zbulu. Kytare, e urëntare, e qetë, për nuk e kuptën se kush është ai me gjarta. Nuk e kuptën. Ai nuk e kuptën që ai jam Musa Juka, si ka dhënë këta. Edhe ky informacion a dhënë në Egjipt. Në Egjipt, aty ka kënë qenë në shqiptarve. Aja që u bo shefi shërbimit, që drejtote shërbimin e sekret e Egjiptit, e ka qenë, ka jetu në Elbasan aja. Nuk janë njërë skot, si misi Durham e këta. Aja e ditë e gjenë në Shqipënisë. E ka ditë gjenë në Shqipënisë. Pra, anglesë dhe solën, e alam të? Edhe solën, asë filloj, edhe du në rasia, kë, kryvi punë me ta. A e dinë dhe që anëzirë më të edhi që e në Verhojtë ishë sekretarë e komunistë dhe Shqiptarë, njerë ju të shkote dhe Barilë Vajtë? Po si se di ishin mërë, po atërë, shiko. Se se ka arrestu? Po, ja, pa, ka dali erë tashi. Ta është ti të flasim të. Agim Musa ka qitë i dokument shumë interesant. Një pri kryesorëve të policisë në atë kohë, që drejtote shërbimet policeske në Shqipëni, i qanë informacion një komunit që dë bëhat filan ditë, filan orë, dë bëhat mbledhja e organizatës partisë. E ka qita Agim Musa, a i jep urdhën, thotë, mësë preket dhe të bëhat për partia komuniste. Pse? Partinë të edhe italianët e dëshin një parti komuniste si revale të balisave edhe zogisave, se përqit të punë edhe bali edhe legalitetit. Të i futë shtarë njeni me tjetërin të, të dorishin i fia mëndarë. Kja është e vërtet. E vërtet atë tjetër historike është që. Edhe kur u rëthu shtabi, që u rëthu shtabi për Marote, ushtëria, nga forcat me komandant Hysni Demen, komandant i përgjithshëm kohë Gjermanve, në kohën ku ne po sulmojnë Shqipësa, se s'kishin ka me ikë shtabi në Elbasan, Gjermanë vetëm me nga përkra ne, nga gjujtën nësa, edhe a i kishtë shku ke me difrashi, kishtë edhe kapele, nga të rathu në Gjermanë, me difrashi kishtë të thënë, je i ri, mërdjallë, kjo politika. Dërndel që Gjermanë, kur kanë shku janë morë veshtë me Shushilin, që shkoj a i një nërë generalat pilot, dhe me e braktisi Hitlerin, edhe shkoj me avion u dërzu në Londër. Londër e sa qa pa bani, rusë ka nërë këtu, pra në bimë marveshe, e kemi të lirë, në? Edhe nalë trupat rusë e masu në Gjermani. Churchill i tha, unë e du Gjermanin rafsh për tokë. Edhe këj njeri u majtë izolu më të këtë gjenar. Këj nuk u përshkatu, për asy se dhe me këtë dezertojit. Po, dur të ashti që ata e kanë qurë vetë, shtabi Hitlerit e kanë qurë më marvesh. Churchill e ka dashë Gjermanin për tokë. Edhe kja vërtet. Edhe ne, është e vërtet që anglesët kanë subvencionu luftën, kanë vesh, kanë ban, a këptanë që, por në fund, Shqipënin, se shumë vetë edhe historian, thënë që i ka marë Abbas Kupin me vete, anglesët. Abbas Kupin i ka majtë, i ka shëqnu, a këptohet, edhe paret e tyne, përsa edhe ka vu rëzik edhe jetën e tyne, familjet e tyne, internimet e këta. E di që kanë ban, kur ka shku në tale, arnë ndesja me morë ekipin anglesë, i kanë thënë kena urdhën asë një shqiptarë. Edhe e kanë lënë Abbas Kupin, kanë kënë të okapë komunistat. Mësë kështë shku në Shkodër Abbas Kupin, i kanë gjeti barkë, i motorbarkë edhe kanë futë aty. Edhe të ashtë delë që kjo motorbarkë, ka met një 30 dhe për delë, edhe njërëzit janë këthy nga, mas 50 dhe janë këthy nga emigracioni, edhe e kanë të regu vetë si se ka kënë njarja. Pra njarjet, anglezet, e kishin qitë Shqipnin ke Jugoslavët. Djali i Churchillit ishte njënër, ishte qëtari i Titos. Edhe, jo vetëm në shiten ne atje, po ata shiten edhe një general, edhe ma të shtërisë Jugoslave, që a i ka luftu, ma se ka luftu e i kunër Gjermanve, edhe kunër Italianve, barazime ka ma shumë se Titor. Kur vjen fundi? Kur hyni Tito e fitoj komunizmi, a i iku, anglesë të dërzurën të edhe përshkatoj,
e përshkatoj titoja. Dhe me zanë, anglezët në këtë rast kanë favorizu gjithmonë Jugosavën. Jesse Helms në një raport të detajuar analizon ngjarjet në Kosovë dhe vrasjen e Mehmet Shehut. Sipas tij, Hoxha dhe Shehu kanë pasur përplasje kundërshti me mundësinë që Tirana të bashkohet me Moskën. Pra, Shehu del si njeriu Moskës, apo ka qenë e kundërta, sepse mesazhet e Tiranës nuk janë kuptuar kurrë si duhet nga Washingtoni. Nëse trazirat e studentëve në Kosovë ishin lojë Moskës, del se Shehu ishte njeriu tyre, por nëse Shehu dha urdhrin e kryengritjes, por pa urdhrin e Moskës, skenari mbetet enigmatik. A ishte Shehu lojtari i Washingtonit? Nuk ka asnjë shans, sepse kjo do të ishte vënë duke në informimin që Helms i bënte me shumëllësi presidentit Ronald Reagan. Shehu ishte po aq diktator sa Hoxha, por duke e sfiduar me mbështetjen e tij për trazirat në Prishtinë, Shehu donte të tregonte si Moskës dhe Washingtonit se ai ishte lideri i rar i Tiranës, ndërsa Hoxha një kufon politike. Por Shehu kishte nëndërfsuar Ramizalin, mikun e ngushtë të Nexhmijes, asaj që drejtonte policinë sekrete, së bashku me mikun e saj të vjetër Alia. Helms vijon në informacionin e tij me detaje. Ushtria Jugoslave ka lëvizur gjithsej thot 40.000 trupa, përfshi 200 autoblinda, disa helikopter, mitraloz, bombardues, duke rrethuar rajonin e Kosovës. Profesor, a mos duket që ne akoma jetojmë në këtë lloj mjedisi lufte civile, domethënë ballist, partizan, demokrat, socialist, komunist, nacionalist, her pas here protesta, do t'ju vrasim, do t'... ajo 97-a. Tashë on the për vazhduar pjesë, kjo ishte si kjo ishte si, i dham përgjigje grekut këtë bisedë. Grekut që për nuk ka tema të tjera që janë shumë të dhe mas 2 vjetësh kur diu mund të kem shumë për të thënë ose si them do gjitha. Ne rinisëm dalin. U ka marrë vetë një libër të Bernard Lewisit. Është nga historian të njohur amerikan dhe islamolog. Faith and Power. Ishu pa. Besimi dhe pushteti, thot. Feja dhe politika në lindjen e mesme. Ka ky është specialist islamolog. Ka qenë në Mosgaboj këshilltari i presidentit Bush. Këshilltari i presidentit Bush për terrorizmin, mbas një 17-shtatorit. 17-shtatorit e thirrën nga pensioni. Ai ka një artikull, thot, domethënia dhe rëndësia e historisë. Dhe në mes tjerëve vetëm pjesë. Po, me kënaqësi. Mos u bezis. Historia është për shoqërinë. Edhe më vjen mirë që lexon pasyze. Po. Historia është për shoqërinë ajo çka është kujtesa për individin. Siç është kujtesa për individin, është historia për shoqërinë. Humbja e kujtesës, humbjen e kujtesës ne e quajmë amnezi. Po, amnezia. Shpërfytyrimin e kujtesës ne e quajmë neuroz. Po. Dhe shoqëria që nënlefson historinë ose e ushqen veten me histori të shpërfytyruar është në amnezi ose shoqërinë neuroz. Kjo është një situatë e rrezikshme për një kohë. Çdo shoqëri kur bie në situatë të tillë. Jemi ne këtu. Kjo është. Po unë them se këtu jemi. Jemi me dyja. Na kërcënon rreziku i amnezisë nga një anë dhe shpërfrytërimet e historisë nga ana tjetër na kanë krijuar neurozë. Dhe që folën për luftën civile, për fatë të keqë. E këtë dhira, 97, a ishën duke na e marë gjysmën e Shqipërisë? Historia jonë është e te ngopër, te ngarkuar me erra dhe aroma luftët civile. Për fatë të keqë, që është në ditët e para të krijimit shtetit shqiptar, na është faqë lugati i luftët civile. Dhe të kohë kur duhej uniteti më i madhë, që në krimin e qeveris parë, patëm tre qeverime i herë. Kontradikta i madhe midis Ismail Qemalit dhe Esat Toptanit. Që më të qonë të edhe... Traftar, proser... Të, që është lufta civile? Lufta civile është luft për pushtet në një shoqëri të caktuar. Dhe një vend të caktuar. Nuk është luft për një armik etik. Kemi shembull në matë në Amerikë. Luft civile dhe në Amerikë. Po njërë veçanë në shëqërit homogene, se Amerika të ushë në shëqërit homogene. Ne kemi qenë që vendim shëqërit homogene.
Që në fillim, ku lindi nevoja për shtetin ton, ajo lugati i luftës civile në Shfaqsidera. Në është e padukshëm. Pastaj gjatë luftës parbotrore, ajo krengritja e që gjithë ati qaminë, që malkojnë, kura butë ka pas ka bëdhe një roman të shqipu, që nuk e kam lexuar, për të shohim se çmall është, se kam frikë që edhe atje interesat të ngushta familjare ose tjera bëjnë që të teprohen. Së do këtë vlerë atyre. Ta shti, të shikojmë. Luftë civile ishte, po duhet në luëm. Në fillimet e shtetit shqiptarë, qëfar patëm? Luftë civile. 4 vitet e para të shtetit shqiptarë, kaos, kërëngritje, pastaj, shembulli klasik i luftës civile është revolucioni qershori 24-s. Po, ka pas dhe disa tentativa tjera, ka pas dhe përpara, ka pas, po, unë po i ka, ja, janë më vonë, unë po i kaloj atës, kulmi është e lufta dytë botërore, po, dhe ka një thënie Terence Tocht, thot, kombi shqiptar i dal nga pavarësia me një etje të shfrenuar për liri, sa bukur, të shfrenuar, shfrenuar, etje, unë shkoj, thot, ra në gabimet që bijen popujt e rinj politikisht. Popujt e rinj politik, thënë. Dhe u hodhë në parlamentarizmin dhe në kritikat gazetarestke të pak u fi. Dhe në atë kopra? Po. Dhe në një tribalizm të turpshëm. E qëtishme kemi dhe sot e koma? Jam për 4 vjetet e para. Ta shi, mund t'i heqim në një presje. I ke sot? Sa i thanje që i kemi sot. Të gjitha këto. Tribalizm parlamentarizm. Tribalizm. Parlamentarizm. Sharje. Arrogan. Sharje. Do të vrasë, do të presë. Shtyp. I qakërdisur. Të gjitha i kemi. E lufta dytë botërore. Partizane Ballist. Pas daljes nga diktatura. Jo, Partizane Ballist. Pas daljes nga diktatura, komunistët shqiptarë ishën të trollosur për liri dhe demokraci. Edhe ku përfunduam ne, u zhytëm më keqë. Se sa në atë kohë. Pikërisht në këtë atmosferë që përjetojnë të ashe. Ska në shuar gjë. Aji... Reziku që faqët? Modeli klasik i luftët civile e 1924-ës, soli për sëri pas 6 muajsh triumfin e legalitetit. Edhe i me dhunë. Edhe ajo luftë civile ishte. Edhe i me dhunë gjë. Edhe u vendosë. Në luftët civile, frime luftë civile ka vazhdu me vojnë. Gjithë kërëngritjet për të rëzura zogën dhe komplotet. Kohë në luftës. U njësë luftë të cënë dhe shërintare. Përfundëm e vranjën i cilë. Përfundëm e vranjën i cilë. Luftë civile. Vlavrasje. Ka një pytje shtruar. Vlavrasje me luftë civile. Vlavrasje apo luftë civile. Ja, do të më farisht. Me luftë civile përgjën më të bukur më ka dhe një vica. Civile e shqytetare. E ishim ka dëndarë shumë vica. Mështë në e thujtë civile. A, mirë, po civile nuk ka vedhë kuptimin qytetare. Ka ndruje. Vlavrasja po filloj që për pushtet. Civile e shqytetare. Për pushtet që? Për pushtet që. Zdoj luft civile, zdoj luft që bëhet për marje pushteti me armë, bile luftat civile nuk bëhet vëtë me armë. Me media. Bëhet dhe me media, bëhet dhe me komplote. Pra paskena. Nuk ka mirë pra paskena. Të bledu deputetet i shes. E të gjitha. Lufta me bandat, ishte luft civile që gjuhi. O? Lufta e klasave, ushtri lufta civile dhe mrenë në nëgjirin e partis. Deri në fundin e komunizmit patëm luft civile. Veri ju, dumë. Temit nëzitje dhe ajo e të luftë civile. Lokalizma. Rëzimi diktaturës. Tha u bëjo, jo pa gjak, pati gjak, pati kërcnime. Mjafton parula, me gjak e morë, me gjak do të mbajnë. Mjafton ajo që nëzirti vëzhdimisht atje. E dhe bardë do hajnë, me gjak do dherën. Mjafton ajo që nëzirti Ramizalin atje duke të thamë. Babalartë atyre nuk i vramë sot, i vramë 25 vjetë. Qfarë kërkonë? A ka më shëmbull, më konkret, që pranohet që ka pas luftë civile. Rëmizelia nga herderin përshkrimi, thot, jo, s'ka pas luftë civile këte. Po ti vetë ke thënë, 25 vjetë i vramë babalarët, të që do i vrasim dhe këta, nuk i lamë dhe gjak do derdhim. Ja, kjo është monumenti i luftës civile. Enver Hoxha, kur i thot, do të arrestoj Kadri Azbiut, kam luftë bandësh. Luftë bandësh. Vazhdoj dhe pastaj dhe më keqë, 97-a shembull klasik i luftës civile. Dhe mua më vjen keqë që akoma ka... Adolescent mendimi që donde një të kalonin armët për në Kosovë. A thua se pëtë Amerika njëri me kalu armët. A të e më pralla. A të e u bëllu për përshë. Unë e them, ata donde të merin gjusë në Shqipërisë dhe këtës ma heq njëri nga mëndu. A, shë.
Tashi, te, edhe sot e kësaj dite, e ke? Fantazma e luftës civile bredhë në për... Po, ta ke i bulevardën të shumë. Në tona. Gjithani, media. Për deri sa, që kërë ndryshu për shteti? Vete patë një karakteristikë, të nësa rikëthimi i që triumfi legalitet të bo me luftë, mas luftës civile, ati episodit në luftës civile të 97-ës, rikëthimi, ndrimi për shtetit, nuk po bësi legalitet, ama ai për shtetit i 24-ës gjatë 6 muaj, këtu bërë gjatë 8 vjetë, ai për shtetit. Kam frikës gjatë akoma. Për shtetit marrës për pushkë. Nuk u bë me luftë. Akoma s'ka ikë, se LSI-ja është brënda. Nuk u bë me luftë këtë radhë, por çfarë ka? Që të nesme në ndryshimit për shtetit, parulla ka qenë, mos haroni 97. Opozita ka thënë këtë. Po the mos haroni 97. Ju heq prapë me pushtet. Kjo është luftë civile. Aty i kam tanket. Kjo është luftë civile. Nuk ka kap armët hala. Tash sot dëgjova unë tash që kryetari i opozitës pas ka deklaruar, Partia Socialiste nuk do të lejoj të mbahen zgjedhje lokale, po nuk u bë transparenca e zgjedhjeve. Nuk do të lejoj të thotë çfarë. Atë ç'do bësh? Do kapsh pushtet. Pra, thirrje për luftë civile. Ja ku e ke? Duhet përgatitur për luftë civile tash. Se tjetër s'ka mbet. Do të thënë, nuk duan që Shqipëri të vendosë. Shkoj normalisht. Konsolidohet modeli i ndrimit pushtetit me votë. Kur kërkon ti zgjedhje të parakoshme, kjo është një lloj grushti shteti. Një lloj presioni, trusni. Po, se ai di, se ai që ka pushtetin, po pranoj zgjedhje të parakoshme ka dorëzuar si 97. Po se kuptoj Berisha këtë. I pranon zgjedhjet e 97 formalitet, ishte dorëzuar pushteti. Prandaj, sa herë që del kërkesa për zgjedhje të parakoshme, do të thotë që mendja u rrik e luftë civile. Ata ka thënë njëri valet që pse mbështet Berishën në 97. Unë në emisionin e kaluar e thash, nuk jam penduar që e ka mbrojtur Berishën në Washington, kur donin ta vrisin servilat që i ka dhe... Disa ma kanë thënë... I ka donin ta vrisin në Tiranë. Bile, ca vjetë më vonë, ma ka thënë në një mënyrë shumë negative dhe një antar i kryesisë Partisë Demokratike, në të kohë, Bardhyl Londo. Që më ka shkujt, çdo ti thot që mbrojtë Berishën, a kush e mbrojtë Berishën? Por ti që ndonjë mbrapa? E unë kam thënë, unë Berishën e mbroj. E mbroj nga Sali Berisha. A kjo është më e bukur? Po, unë mbroj rolin politik të Sali Berishës nga devijimet e Sali Berishës. Autoritarizmi. Nga rolin politik, asë që tjetër. 97-të janë fare pishman. Duhet mbrojt Shqipëria. Duhet mbrojt... Janë parë tani ata servilët. Duhet mbrojt... Ta shi, ato të kërën logari. Kush ka qenë në logoren kundër Berishës 97-ën, atyre të besojnë. Ato kanë punën e tyre, unë s'jam dakord me rikthimet e vetë rikthimet. Unë, kur më bëri thirrjen në përmjet Mero Bazës, të krijohet fronti nga Presh Zogaj të Baleta, më i thash, ja, Baleta, mos e nga troni, s'kam punën unë me ato, nuk bëhem unë maskaj djath e të majtve. Bëshë, të shi, ku e kanë preqin? Të zëdhën si opozit. A prap hiku. Shiko si pas lufta civile moderne. Pas të drejtë, kjo është frymë e luftës civile. Ti mërzetrin, qofse nuk duron dot derisa të vinë zgjedhjet e tjera, edhe nëse të kanë bërë behile. Shkon Greqi? Zgjedhje prefekte nuk ka. Atëherë ty nuk të pritet për të marrë pushtetin dhe je gati ta marrësh çdo. Çdo thotë, unë nuk loj të bëhen zgjedhje. Mund thush, unë nuk marr pjesë në zgjedhje. Unë nuk i dua zgjedhje, po thush, unë nuk demokratike. Unë nuk loj të bëhen zgjedhje në Shqipëri, po nuk u bë ajo që them unë. Atëherë këto kotrë të dorëzojnë. Qofse ky pushtet nuk është në gjendje, të organizoj zgjedhje, po të ri. E bukur është se i mbron Lirmeta, tani, dhe përplasim me njëri tjetër. Tashi, kjo është e bukur e kësaj kohë. Kjo është histori. Po jetojmë ende në psikozën e luftës civile. Kështu që ne, disa duhet në kultivojnë atë që Bernard Lewis e qënë amnezi. Neuroz. Dhe disa duhet në fusin në neuroz. Dhe ne jetojmë në të dy. Kemi dhe amnezi, se dojsa atë u falen në më katër në vendet, tradhit në kombit, edhe i qesim njerëzit në kryet shtetit, edhe qoftë njëna palë, qoftë tjetra, i pranon për udhëheqës ata që i vunë zjarën Shqipërisë. Neuroz të them, neuroz jemi, sa vraset dëgjon ditë me Kalashnikove, një neuroz e madhe është një shoqëri neuroz. Këtu pra se është përfituar historia. Historia nuk është thjesht faktologji.